Shqipëri dhe sigurisht në të drejtori ka pasur raste, por që për fatin e mirë nuk ka pasur persona të cilët kanë ndruar jetë, çka nuk kupton se Covidin e kanë kaluar në kushtet të karantinës në shtëpi. Vetëm një rast ka qenë ai që ka pasur nevojë për terapi në spitalin Covid-19 dhe ai për fatin e mirë ka mundur t'ia hedhë dhe sigurisht është rikthyer pranë punës në detyrën që mban në këtë drejtori të policisë së qarkut të Elbasanit. Po tani, dy persona të rinj të prekur, si e rrezikojnë policinë e Elbasanit? A do të ketë departamente apo sektor të cilat do duhet të mbyllen dhe të karantinohen? Cilat janë hapat e radhës që po ndjek kjo drejtori në mënyrë që të mos lejojë përhapjen e mëtejshme? Ambientet cilat janë përdorur nga dy rastet e fundit Suela të konfirmuara me COVID-19 sigurisht që janë disinfektuar ditën e djeshme nga ana e IShP-s në qytetin e Elbasanit dhe pas disa orës sa kimikatet që përdoren për disinfektimin duhet të zbuten dhe duhet të kenë atë fuqinë e momentit parë kur disinfektohet. Kanë kaluar disa orë dhe gjithçka është rikthyer normalitetit përsa i përket atyre zyrave të cilat kanë pasur kontakte këto dy persona tashmë të konfirmuar me COVID-19. Duhet thënë se në fakt kontaktet e këtyre personave për momentin nuk i është marrë tamponi, ndonse i është rekomanduar të vetë karantinohen në banesat e tyre. Kontaktet e një oficere, është oficere në fakt, janë të pakta për shkak të punës që ajo kryen në këtë drejtori, ndërsa të personi tjetër, i cili ka kontakte të vazhdueshme me qytetarët, është kryer pikërisht ajo databazi i kontakteve dhe sigurisht personat që kanë pasur kontakte të afërta me të, aktualisht i është rekomanduar, siç e thash dhe pak më lart, të karantinohen në banesat e tyre. Dua të risjell në memorin e gjithëve se në këtë drejtori ka pasur të infektuar, ka qenë shefi i sektorit çarkullimit rrugor, ka qenë i karantinuar drejtori i policisë së qarkut në këtë drejtori, por dhe oficerë të tjerë të cilët për fatin e mirë në momentin që janë konstatuar me COVID-19 dhe i është dhënë përgjigja nga ana e IShP-s nëpërmjet marrjes së tamponit, për fatin e mirë vetë karantinuar dhe nuk kanë sjell persona të tjerë pra zgjir infektimesh në këtë drejtori të policisë së qarkut, siç ka ndodhur në fakt me burgun e Peqinit.